Përshëndetje të nderuar teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Fermerët që kanë aplikuar për të fituar subvencion për grurin dhe nuk plotësojnë kriteret do të skualifikohen. 16 dhjetori ishte afati fundit për aplikim, ndërkohë që një fermer kanë mbetur jashtë skemës. Skema e mbështetjes e fermerëve që kultivojnë kulturën bujqësore të grurit është drejt fundit. Aplikantëve u mbetet të paraqesin faturat e fiskalizuara të farës së grurit, pleherave kimike për pleherimin bazë dhe të pesticideve që përdorin për mbjelljen. Shumica e tyre në këtë fazë janë skualifikuar për shkak të mungesës së faturave të farës së grurit. Aplikantët në fazën e parë plotësuan dokumentacionin e marrjes së tokave me qera ose në pronësi, por sot ata kanë probleme të tjera. Kam aplikuar pa kimi mund shtator, tani po bëj atë dorëzimin e dokumentacionit që më kërkon këto zotërinë të zyrës së grurit. Ishte e vështirë për ty të kuptosh? Asnjë lloj vështirësie për mua. Çfarë dokumentacioni të kërkua? Akt përdorimi i tokës ose certifikatat e tokës. Faktikisht kam akt përdorimin e tokës. Dërzova vendosjen e tokës, vendvendosjen e tokës mora nga bashkia dhe atje pa problemi mora. Tani po prisja përgjigje, faktikisht nuk më jap përgjigje, ja po interesohem sot vetë këtu. E kërkoj këto dokumenta i dorëzova. Po farën e grurit? Farën e grurit drejt më thonë pa ta vetë. Nga vjeshme. Po ka një klauzol që duhet të marrësh në vendet licensuara që përfitosh, apo do? Po, tani, unë plerat, si që më thani, ka marrë me faturë me të gjitha. Farën e grurit me kja kisha vetë. S'kualifikohesh? Nuk e ti. Ka marrë dhe tokë me kjera të babajt nënës, që ti ka vdekje. Dhe du, në qikë më vënë, thotë, du dhe koponin e farës grurit dhe pleu. Faktikisht, une të grurit se ka marrë akoma. Farën e grurit ju e kini marrë në firmë licensuar apo e kini marrë kështu jashtë? Po paka shumë njerëz që kanë hequr vetë, që kanë marrë me kështu, se dim se të për një hektar grur po brez lart poshtë tani dhe sa të themun vesh. Po e fitum se fitum, nuk e shumë. Nga jo e erdha sot me këto letra thash. Po a u sqaruan që fara grurit dhe plera duhet të dihen në pika të licensuara? Po ti për në kohë që vuru ne për shembull shesin të tërët. Ka ti e fshat fara pa shesin, po me boj, po me thas, jashtë me çdo gjë çfarë mund të dhësh punë. Vatë me blem atje. Po mos kanë shumë se për një hektar grur e kam ato. Do ti sot ajo vim pengjes, po ti bëjmë një po e mund se mund ne. Vetë 100 mijë lek vetëm sa miell atë. Me plerat, me plugimet, me frezë, me zitor, me far. Për një hektar. E me të gjitha vetë 100 mijë lekë. E vjetër, dy lum. Po bon do plerat, po do transportit, do dhe korrin. Mbjellja e grurit ka përfunduar pavarësisht se ata që duan të marrin 30.000 lekëshin nga skema mbështetëse vazhduan plotësimin e dosjeve. Sipas drejtorit të Arepit në Lushnjë, data 16 dhjetore është afati i fundit i dorëzimit të dokumentacionit dhe në këtë pikë shumë aplikantë nuk ja dolën. Fermerët duhet të shpejtojnë të shfrytëzojnë këtë ditë për të sjellë faturat e farës që është më problematike dhe faturat e pleut. Gjithashtu duhet të kemi dhe numrin e llogarisë. Pastaj pas kësaj date fillon kontrolli në teren dhe bëhet kalimi i fondeve lekëve të fermerëve në numër e llogarisë. Një pjesë e fermerëve kanë mbjell me farën që kanë prodhuar vet, fare e cila mund ta mbjellin 2 deri në 3 vjet, por për të bërë dhe zbatimin të zbatushëm udhëzimin e ministrisë duhet patjetër fatura e farës për grurin. Kështu që kjo ka bërë që shumë fermerë të digjen me të drejtim. 1700 kultivues të grurit në Lushnjë dhe Divjak kam plotësuar dosjen për të përfituar subvencionin prej 30.000 lekësh për 1 hektar grur. Fillimisht aplikuan 12.000 kultivues të grurit, por mos plotësimi i kriterëve të vënë nga Ministria e Bujqësisë solli skualifikimin e tyre. Vetë flijimi nga lëndët helmuese është një problem që kërkon vëmendjen e shtetit dhe të shoqërisë. Ndërkohë, mjeku toksikolog ushqillon familjarët që të largojnë të rinj nga përdorimi i drogës dhe i alkoolit. Rritet së tepërmi numri i personave që i ka dhënë fund jetës nëpërmjet vethelmimit me fotoksin. Sipas Lulzim Banushajt, mjek toksikolog i repartit të patologjisë në Spitalin Rajonal në Fier, ka një rritje të fenomenit të vetfillimit nga pirja e medikamentit. Fenomeni në fjalë ka marrë përmasa e ndërsa shifrat flasin qartë se vetëm në nëntor dhjetor kanë humbur jetën 4 persona nga pesticidi vdekjeprurës. Mjeku është shprehur se ka një numër të lartë të rinjve përdorues të alkoolit dhe drogave bimore, e ndërsa çdo ditë paraqiten në gjendje të droguar 5 deri në 6 persona. Fatkeqësisht kemi pasur shumë raste me helmin vdekjeprurës
me fostoksin ose fosfidi i aluminit. Që është një herë vdekje prurës që nuk ka antidot specifik dhe fatkeqësisht kanë përfunduar me vdekjen e pacientëve. Por edhe si kanë ndihmë intensive që kemi dhënë. Vetëm tani gjatë muajit dhjetor edhe nga fundi nëntorit kemi pasur 4 raste me përfundim fatal. Kemi pasur raste me mbidozime medikamentoze, kryesisht me antidepresiv, sepse personat që vuajnë nga depresioni kanë tentativa për të bërë domethënë suicid në kohën e krizës ose mërzisë së thellë që kanë ata. Një problem tepër shqetësues është problemi i përdorimit të alkoolit dhe të drograve të drograve bimore. Janë shtuar shumë rastet. Janë shtuar në mënyrë shumë shqetësuese, kryesisht edhe tek të rinjtë. Intoksikimi akut çon në varësi. Çon në varësi e cila bën që të intoksikohesh në mënyrë kronike nga alkooli që është një gjendje shumë e rëndë. Mjeku ka drejtuar mesazh sensibilizues për të gjitha familje dhe shoqërinë me qëllim të qëndrojnë afër personave që shfaqin situata sentimentale që më pas shkojnë në aktin e vetflijimit. Një subjekt tregtar që fuste mallra kontraband është goditur nga policia e Fierit. Ndërkohë është arrestuar një shtetas që ushtronte dhunë sistematike ndaj gruas së tij. Në Fier goditet një subjekt i cili tregtonte mallra kontraband. Shtetasi që mbante në magazinën e tij 162 shishe me verë të futura kontraband është shpallur në kërkim. Në këtë subjekt kapet në flagrancë dhe vihet në pranga një punonjës. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare, si rezultati kontroleve në subjekte të ndryshme tregtare me qëllim parandalimin, evidentimi dhe goditjen e paligjshmërive, kanë goditur një rast tjetër të tregtimit të mallrave të kontrabanduara. Si rezultat u arrestua në flagrancë shtetasi AT 41 vjeç dhe u shpall në kërkim shtetasi JT 62 vjeç të dy banues në Fier. Gjatë kontrollit të ushtruar në magazinën e shtetasit JT ku ishte i punësuar shtetasi AT, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 162 shishe me verë, të dyshuara se janë futur kontraband. Gjithashtu bëhet e ditur se specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Fier arrestuan shtetasin EB 34 vjeç, banues në fshat Gjuban, pasi ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes së tij. U referuan materiale në prokurori për vlerësim pasi shtetasi QC, 77 vjeç banues në Mallakastër, dyshohet se si pasojë e konsumimit të fotoksinës ka humbur jetën. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethi gjyqësor Fier për veprime të mëtejshme. Që ditën e parë të sulmit rus ndaj Ukrainës në veriun e Kosovës janë përshkallëzuar tensionet. Ekspertët thonë se serbët e Kosovës janë të pasigurt në një vend që nuk njihet botërisht. Tensionet në Kosovën veriore të populluar nga serbët janë rritur ndjeshëm që nga nisja e luftës në Ukrainë. Që kur presidenti Putin futi trupat në Ukrainë në veri, ka patur tensione, shkëmbime zjarri dhe barikada. Bashkimi Evropian ka paralajmëruar se dështimi për të zgjidhur këto fërkime rrezikon ta kthejë Serbinë dhe Kosovën në të kaluarën e tyre të dhunshme. Sipas të përditshme se Al Jazeera, pushtimi rus i Ukrainës ka përkeqësuar frakturat në Ballkanin Perëndimor. Një ekspert amerikan i politikës së jashtme thot për median se lufta e Ukrainës ka treguar vështirësinë e ndërtimit të një shteti federal demokratik multietnik, veçanërisht kur ka një shtet fqinj i redentist. Serbët në Kosovë e dinë se kanë një status të pasigurt në një vend që nuk është njohur botërisht. Sipas gazetës, serbët janë bërë më agresiv që kur Rusia pushtoi Ukrainën, sepse Rusia është mikja më e fortë e popullatës serbe. Edhe pa një rinjallje të luftës së Kosovës 1998-99, tensionet e vazhdueshme i shërbejnë agjendës së Moskës për kapitalizimin e thyerjeve politike, sociale dhe etnike në Ballkanin Perëndimor për të krijuar telashe për Brukselin dhe Washingtonin. Gazetarët pohojnë se rusët janë shumë të lumtur dhe e inkurajojnë Serbinë të mbajë qëndrimin që është për momentin, sepse është e qartë në interesin e saj të përpiqet të krijojë telashe në një pjesë tjetër të kontinentit dhe të largojë vëmendjen perëndimore nga Ukraina. Me mijëra njerëz janë vrarë në Ukrainë nga sulmet e pareshtura të Rusisë. Ndërkohë që Rusia furnizohet me drone nga Irani, forcat ukrainase përdorin sistemin amerikan të mbrojtjes.
Beteja për Ukrainën është kthyer në një përballje vdekje prurëse. Me 10 ramira predha janë hedhur me artileri të rëndë nga të dyja palët çdo javë. Shtetet e Bashkuara i siguruan Ukrainës raketa të përshtatshme për sistemin HIMARS, të cilat kanë një rreze veprimi rreth 90 km, ndërsa Rusia përmirësoi kapacitetet e saj kundër dronëve në fushën e betejës. Ukraina përdori dronët amerikan si dhe dronët e prodhuar në Turqi Bayraktar për vëzhgim dhe zbulim. Por Rusia ka dronë të prodhuar nga aleati i saj Irani. Sipas Pentagonit, Rusia ka përdorur qindra dron iranian për të sulmuar infrastrukturën jetike në Ukrainë. Për rrëzimin e tyre, forcat ukrainase përdorin sistemin amerikan të raketave që mund të barten lehtë në sup me një rreze prej rreth 5 km. Analistët thonë se forcat ukrainase kanë arritur të rrëzoni 60-85% të dronëve rusë të prodhuar nga Irani. Muajin e kaluar, Pentagoni i dhuroi Ukrainës dy sisteme të avancuara kundërajrore, të cilat mund të vënë në shënjestër dronët, avionët dhe raketat që lëshohen nga deti. Analistët pajtohen se armët që Shtetet e Bashkuara dhe NATO-ja i kanë dhuruar Kievit janë jetike që Ukraina të mbrojë territorin e saj. Ish-komandanti i ushtrisë amerikane në Evropë bën një parashikim të guximshëm. Ai thotë, nëse vazhdojmë të bëjmë atë që po bëjmë tani, mendoj se Ukraina është në rrugën e duhur për të çliruar Krimen deri në fund të gushtit. Gadishulli i Krimes i aneksuar nga Rusia në vitin 2014 shërben si bazë e luftëtarëve rusë në Ukrainë. Çlirimi i tij do të ishte një goditje e rëndë për Moskën. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ lajmesh. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim.